për shkakun si më qen Devoldi ose si më qen Pukjan në shtetin ton, çu konsiderohet në perandorinë osmane për 500 vjet çështja etnike. Kurse më pas këto filluan të merrnin një rëndësi të madhe dhe të integroheshin pa perandoritë prej masonerive. Dhe dy mason që erdhën u vendosën këtu në krye të realiteteve të reja politike në Shqipëri, që ishin Ismail Qemali dhe Esat Pasha, dhe që të dy përfunduan në mënyrë tragjike, njëri elmuar dhe tjetri i vrarë me atentat nga francezët, sepse nuk është vrarë në fakt nga shqiptarët, po përveç shqiptarëve ka marrë pjesë dhe shërbimi sekret francez që ka qelluar nga mbrapa, sepse nuk pranonte që naftën shqiptare t'ia ujepte kompanive të mëdha me të cilat kishte negociuar atje në Francë, dhe këta organizuan pasaj kongresin në Lushin dhe qeverinë shqiptare. Historia shumë e fshehtë, historia e vërtet reale. Në këtë kuptim, pse u eliminuan këta? U eliminuan sepse nga internacionalist që duhet të jetë masoneria, këta u bën nacionalist dhe këta masoneria nuk ta fal. Dhe të dy u eliminuan. Dhe Ismail Qemali dhe Esat Pasha, të dy kanë një rëndësi të madhe në historinë e kësaj kohe të shtetit. Po, këto janë faktet që thotë edhe Çako. Biles, duhet të përmëndim këtu një fakt shumë interesant, që ndërsa ne Ismail Qemalin e nderojmë e respektojmë si mit kombëtar këtu, duhet të dim mënyrën tragjike se si Ismail Qemali u dëbua nga Shqipëria, nga Komiteti Ndërkombëtar i Kontrollit në 22 janar 1914, ku britanikët, francezët, që sundonin Shqipërinë e sapo krijuar në këtë kohë, e kërcënuan Ismail Qemalin ose me varje në litar, ose me largim nga Shqipëria dhe dhënien fund të qeverisë Vlorës. Por, që të themi disa data dhe të jemi sakt, 28 nëntori nuk ka krijuar Shqipërinë. 28 nëntori 1912 ka qenë një revansh apo një trik diplomatik i Austro-Hungarezve, të cilët nga që nuk donin dhe do shkonin në luftë, nuk donin që Ballkani Perëndimor apo Turqia Evropiane, sikur njihej kjo zonë ku ne jemi, apo këto vilajete turke të Shkodrës dhe të manastirit të pushtoheshin nga serbët dhe për italianët nga grekët, bën këtë manovër diplomatike ku u shkrua një copë letër e cila ju çua konferencës së ambasadorëve në Londër. Ishte një copë letër që u hodh në tryezën e fuqive të mëdhaja, por ti treguar fuqive të mëdhaja, dhe këto fuqi të mëdhaja ishin Rusia, Franca, Britania, Italia, Austro-Hungaria dhe Gjermania, që bën edhe konferencën e ambasadorëve, por ti treguar që në Ballkan ekziston një popull që ka një identitet ndryshe, dhe ky popull nuk do të pranoj që të bjerë nën sundimin e grekëve dhe të serbëve, sepse duhet kuptojmë diçka, sikur e tha Çako, fillimi i shekullit të 20 dhe fund 90-ta është kulminacioni i teorive të masonerisë, ku kombet duhet shtetet duhet të themelohen në bazë të kombësisë dhe jo të fesë, sikur ekzistonin deri në luftën e parë botërore. Por data zyrtare e krimit të Shqipërisë nuk është 28 nëntori, por është 29 korriku 1913. Pse 29 korriku? Sepse në 29 korrik, konferenca e ambasadorëve në Londër, fuqitë mëdhaja, ato që e krijuan Shqipërinë, do ta njohin zyrtarisht ekzistencën e shtetit shqiptar. Se njohim 29-ën ne. 28-ën. Njëhet 28-a si pasoj e luftës civile që do të ndodhin në Shqipëri. Se duhet dim diçka, ne jemi këtu në Kashar. Termi Kashar vjen nga turqishtja, do të thotë është një lloj djathi. Në këto zona, banorët e kësaj zone kanë luftuar për Haxhi Shamilin dhe Turqinë, dhe këtu nuk është quar flamuri i Vlorës deri në 1920-ën. Dhe banorët e Shqipërisë mesme, sikur ne do ta dimë me Haxhi Shamilin, edhe do ta zhbëjnë këtë Shqipëri në 1915-ën dhe do ta kthejnë në një Turqi. Por, pa dalë të Haxhi Shamili, duhet përmëndim disa datat të tjera. Pra, kemi 29 korrikun data zyrtare, në më thënë kur Shqipëria është certifikuar nga fuqit e Evropës. Pastaj kemi traktatin e Bukureshtit të gushtit 1913, dhe përveç kësaj,
në qofë se do fusim palet shqiptare ku kanë deklaruar themelim shteti, për Shqiprinë e mesme, apo për Gegnin, se ne sot kur flasim për Shqiprinë, e imaginojmë si një realitet nga Saranda deri në Handhotit. Por në atë kohë nuk ka qenë e këtillë. Kanë qenë dy vilajete turke, si kur ka qenë fjala bie Bosnia me Kroacin, që kishin identitetën të ndryshme njerëzit. Ta. Dhe, në qofë se do të flasim për Tiranën ku jemi, në Tiranë, shteti shqiptar u themeluan në tetor të 1913 nga Esat Pasha Toptani, i cili si ku u përmend edhe nga Çako, është faktikisht heroi i kësaj Shqipërie që ne njohim. Një minutë ta mbaroj. Pse është heroi? Sepse Esat Pasha, në një kohë që të gjitha frontet turke ranë në Ballkan, ku turqit u dorëzuan dhe grekët, serbët dhe bulgarët pushtuan territore që nga Trakia e deri në Kosovë e në Shkup e në Maltëzi e në Çamori, Shkodra është qyteti i fundit turk që ka rënë në Ballkan. Dhe ka qenë ushtria turko-shqiptare e drejtuar nga Esat Pasha. Një minutë Fredi se nuk dëgjohet. Fredi nuk dëgjohet. Nuk dëgjohet. Po ta mbaroj. Ta mbaroj Fredi edhe ndër. Është betejë që studiohet në West Point, po, një nga betejat më të forta në luftën e parë botërore. Dhe domethënë Esati u kthye në një hero aq të madh saqë për persona si puna ime që kanë lexuar arkivin e Londrës dhe bisedimet e fuqive të mëdhaja, Esati u kthye në mit në kancelaritë perëndimore, sepse ishte e pabesueshme se si fronti i fundit turk do të rezistonte në Shkodër deri në 23 prill 1913. Dhe dalja e Esatit nga Shkodra solli një realitet të ri. Dhe tani dalim pse përmendet, më fal, pse përmendet Ismail, pyetja jote ishte pse përmendim Ismailin dhe jo Esat. Sepse ka ndodhur një luftë civile në Shqipëri. Okej. Okay. Sikur ndodhi edhe në vitet 40 ndërmjet Jugut dhe Veriut, edhe në atë kohë ka ndodhur ndërmjet Toskëve dhe Gekëve për dominim. Dhe ka pasur në vitet 40 luftë mes Veriut dhe Jugut, jo Olis. Po komunistët çfarë ishin? Shumica ishin Tosk, apo jo? Ka pasur luftë ideologjike mes ballistëve dhe legalistëve dhe komunistëve. Po shumica e komunistëve ishin Tosk. Legalistët kanë qenë në Veri dhe kanë qenë aleat me balli në fund, po, kundër komunistëve. Dakord, shumë pak sekonda publicitet, do kthehem përsëri me ju me nga një pyetje të përbashkët. Tre figurat që e meritojnë në fakt të gjithë vlerësimin dhe respektin që i është bërë përgjatë historisë dhe ato me cilat kemi gabuar dhe i kemi mbivlerësuar. Shumë shkurt publicitet.